Rilindja demokratike kombëtare ka reaguar ndaj preskonferencës të 17 maj 2013 nga Nevzat Beta, duke demaskuar premtimet elektorale të kryetarit aktual të Gostivarit. Në kuadër të premtimeve të rrejshme të shumta elektorale të zgjedhjeve lokale të personit që mori mandatin me votat e maqedonasve, romëve dhe me falsifikatin e Matës Jariqi i tij Mathi Rreshëm, ishte se do i legalizon objektet jo legale vetëm për një ditë. Tashmë kur jo një ditë, por më shumë se 40 ditë edhe ky premtim i Rreshëm, Gjajshëm si dhe të gjithë premtimet të tjera bien në ujë. Preskonferenca e mbajtur më datë 17 maj 2013 nga Nevzat Beta, që aktualisht e ushtron dhe postin e shefit të urbanizmit, si historian është e mbushur për plot dezinformata dhe mosnjohje elementare të dispozitave të ligjit për legalizimin objekteve jo legale, thuhet mes të tjerash në reagimin e RDK-s. Me ndryshimin e ligjit për legalizimin e objekteve jo legale i shpallur në FZ numër 155/2012 të datës 10 dhjetor 2012, ndryshime të cilët hyjnë në fuqi në datën 19 dhjetor 2012, u kufizua fati ligjor për kompletimin e dokumentacionit në nivelin e 18 muajve. Përkundër versionit të parë të ligjit mundësonte afatin prej 5 vitesh, sqaroi nga RDK. Për pasojë të këtij ndryshimi, administrata komunale e ngarkuar për legalizimin e objekteve jo legale në përbërje, Njomza Selimi, Refet Imeri, Sabri Sulejmani, Kadri Aliu, Jeton Ali dhe të tjerë punojnë intensivisht për të përpiluar dokumentacionin juridik për ndërprerjen e përkohshme të procedurave juridike për 6398 objekte në pajtim me ndryshimet e ligjit në fjalë. Çdo person që ka logjikën elementare matematikore dhe juridike e din se përpilimi i aktvendimeve juridike dhe evidentimi 6398 dokumenteve në arkivën komunale ishte një proces shumë intensiv dhe i lodhshëm që kërkonte disa muaj punë intensive, theksoi në RDK.